Besoj si diasporës në vend lindje, nuk duhet të jetë dhe të ketë vetëm qëllim zhvillimin e vendit dhe pasurimin, por dhe ndryshimin e cilësisë së jetës, e sjelljen e një përvoje pozitive. Kështu dhe Zoti Ekrem Bardha, një nga të parët investitorë në Shqipëri, me restorantin Piazza dhe Librarin Bardha, mendoi edhe për një gjë tjetër, për gëzimin e njerëzve. E në këto momente festash, a ka gjë më të rëndësishme se sa të kontribuosh edhe në gëzimin e njerëzve. Dhe pikërisht, kjo ide e Zotit Bardha që e bëri atë me ardhjën e demokracisë në Shqipëri të investonte aty në një fush ku kishte traditë, por nuk kishte përvojë të mirëfillt perëndimore. Kur erdha në Shqipëri, gjeta një shërbim shumë të dobët, si në kohën e diktaturës, pa elementet minimale të një shërbimi perëndimor, thot ai. Ishte gjëja e parë që më bënte përshtypje, sepse unë merresha me fushën e shërbimeve dhe restoranteve dhe doja që kjo të ndryshonte. Që ti jesh i suksesshëm në tregti, klienti duhet konsideruar si mbret. Këtu gjeta një shërbim që të jepte idenë se klienti ishte personi fundit. E për këtë qëllim, unë bleva restorantin më të mirë që kishte Tirana në atë kohë, Piazza. Ishte viti 1994, me qëllimin e mirë për të vendosur një standard që të ndiqej edhe nga të tjerët në Shqipëri. Dhe kjo dha rezultat. Janë me 10 persona që janë bërë të suksesur në Shqipëri, por dhe jashtë, nisur nga përvoja që kanë marrë nga ky model që unë solla në Shqipëri. Dhe ndjehem sinqerisht krenar që kanë dhënë një ndëmes në këtë sektor. E më vonë, si u lind ideja për të ndërtuar një vreshtë dhe një kantine, pyesim. Më pas erdhi kantina, thot ai. Pas vitit 90, banorët e zonës i prenë të gjitha pemët, ullin, portokallin, vreshtat, fiqt, vetëm pse ato ishin produkti kooperativave dhe ndërmarrit të sistemit komunist të Enver Hoxhës. Ku erdha këtu, nuk gjeta asnjë rrënjë rrushi. Dhe tani, ai ka krijuar një standard të vërtetë, edhe në industrinë e areset gëzimit. Varieteti rrushit Mavrut është shumë i mirë, i cili nuk ekziston as në Itali, po ashtu në Itali nuk ka as shesh të zi dhe as shesh të bardh, por ka merlot, dhe kështu ata kanë investuar pikërisht në verat shqiptare. Dhe kështu e kremi që nuk e fshe që është qefli i verës, mendonë se klima, toka që në ka falur Zoti, mund të prodhonte një verë në kualitet shumë të lartë, ndërkombëtar si ato të pezarës në Itali. Teknologët dhe specialistë italianë u habitën me shijen dhe cilësinë e kësaj vere. Unë jam shumë i kënaqur, thot ai, me atë që kemi arritur deri tani, po kërkoj më shumë cilësi, pasi kemi edhe mundësi që të arrijmë e të kemi cilësi të mira që të barazohemi edhe me vera spanjolle, franceze apo ato italiane. Fal pozicionit gjeografik, numrit të ditëve me diell, tokës spjellore, varieteteve autoktone. Në Shqipëri ka potencial të zhvillohet një industri konkurruese në rajon e më gjerë. Ekspertët rekomandojnë si të rrisin emrin e mirë të verave shqiptare. E shpreha se vera sa më e vjetër të jetë, aq më e mirë bëhet, duket se nuk vlen tek ne. Shqipëria nuk është një vend që shquhet për markat e verës, megjithatë ka një traditë mira vjeçare të prodhimit të saj. Prodhuesit shqiptar operojnë një treg të vështirë të deformuar nga konkurenca e pandershme e të gjunjëzuar nga verat e importit. Një pjesë e prodhuesve kanë kryer investime në vreshta dhe teknologji. Megjithatë, ende nuk ka një program apo plan konkret për të promovuar, për të mbështetur këtë industri me produktin Made in Albania, duke lënë tregun e verës në rrëmuj. Megjithatë, në Shqipëri ka potencial të zhvillohet një industri konkurruese në rajon e më gjerë, nëse do të investohet për cilësinë dhe krijimin e markave shqiptare. Dhe këtë gjë, Ekrem Bardha, me intuitën e tij të biznesmenit, e ka kuptuar mjaft mirë. Duke bërë një shaka me Zotin Bardha, me thënien latine, duke pirë një gotë verë, in vino veritas, në verë thuhet e vërteta, që të ketë verë cilësore e që ta sjellë e ta shijoj diaspora, sa ashtu do ta vlerësoj më shumë vendlindjen dhe punën e biznesmenëve si Bardha për atë. Urime Zoti Bardha dhe gëzuar bashkë me komunitetin shqiptar të Amerikës.